dhe e mendoj me vërtet këtë. Sepse dua t'i njoh të gjithë si që janë këtu. Janë zero elitar sepse nuk i njoh, nuk njoh asnjë. Dhe ndaj e kam thënë në klip. Për mua janë zero elitar sepse nuk janë futur në lojë, ta di kush po luan, nuk e kam përjetuar atë gjë. Kupton? Këtë që po flasim ne tani, nuk e kam përjetuar, mund ta kem imagjinuar, mund ta kem menduar, mund ta kem folur, por nuk e kam përjetuar, pa përjetuar, domethënë un mund të kem dëshirë me ulën parashut, por kur jam aty duke u hedhur mund të stepem, të trembem dhe të hiki. Dhe kjo gjë ndodh gjithmonë. Por në çdo bisedë që kam thënë, ka qenë këtu, kam njohur 80% të banorëve që kam patur një bisedë të pakët, të vogël ose një mëngjes, dhe më kaq. Dhe këtu un fuste 20%, 20% ka qenë ti dhe bardhi. Dhe bardhin e kam parë që ka qenë shumë kavalier dhe shumë gentil. Ma ka thënë që nuk ka as problem. Dhe sot nuk e di folja apo jo. Po, I thash, mundem të flasim, flasim pak, dua të të sqaroj diçka. Dhe këtë gjë që po të them, që më pyet e ti tani, ja thash pa më pyetur bardhi që ti ishte shumë i qetë, që unë të vlerësoj si një njeri që je, dua vetëm më të mirën për ty, suksese kudo, ama nuk jam këtu për ty ose për të të përçarë ty dhe bardhi. Absolutisht, edhe diçka është që është mirë për çdo lloj gjëje që ne patëm këtë bisedë. Dhe vetëm për ne të dy. Jam dakord. Uroj të kemi bashkëtesë të qetë. Nuk do kemi. Okej, ta dish këtu do zihemi se nuk e ngashkon. E mirë, kjo nuk, për të zënë për lojën pa tjetër. Për lojën, sa të duash, sa të duash do të bjeri për lojën do të në gozhd. Po bugat sa të se me qetë. Po më vjen mirë që patëm të bisedën. Do martohemi në një herë tjetër. Do të thotë që më së mërzit më. Si është? Mirë. Po dasma ti kanë këto sherrat e këto gjëra, kështu që. Se di, jo. Ishte tjetër gjallë se kam fare me dasmën në në gjën e vetë, se s'po di çfarë fjalë ti them. Unë e vura edhe natën e parë që erdha që thash atë gjë që mu duk, ndoshta jam gabim, sepse nuk e kam folur mjaftë, mu duk që bardhi më mërzit pa. Jo, bardhi nuk më mërzit. Që më pyeti, a ishte e nevojshme, a ishte kështu. Do ta them unë se çfarë ndodhi. Edhe i thash, domethënë se ishte biseda e parë që un pata në këtë shtëpi, ishte kjo, a ishte e nevojshme me atë këtë gjë. Dhe mu duk e pa vënë në mu pyet, por dashkë gjithë njëse po t'ia vetë tani. Momentin që ti e thua vetë këtë gjë, u jep në një farë mënyrë leje që ata të pyesin, sepse ti e thua. Dakor, veç kësaj, janë disa banorë. Por, dëgjuan, pyetja që mund të bëj, ishte ajo që bëri Egla, për këtë ke. Ah, okay. Dhe unë nuk e thash, dhe i thash do dështosh. Se po thoshte kush është, do dështosh, kaq. Domethënë, njerëzit jashtë e dinë, ne këtu nuk jemi për me, unë nuk jam këtu me bindje Eglën, Julin, asnjë. Këtu jam me tregu vetën time dhe pastaj vendos publiku. Ama unë nuk dua të nxi faqen familjes time dhe nuk dua që familja jote ose familja kujt do këtu të thot ky ma lëndoi vajzën ose djalin. E kupton? Në lojë. Në lojë. Okej. Okay. Kjo ndodh sepse janë disa banorë këtu që janë të lidur me mua në një mënyrë ose një tjetër. Ose që e kanë më shpirtërore gjënë se sa t'jesh lojë. Që mund t'je Fationi, Meritoni, Barbi, Romeo, Juli. Dhe... Fationi është tregu shumë. Jo, Fationi është tregu shumë kështu. E di, është shumë i drejtë Fationi. Edhe Meritoni më ka folur mirë, kam bajtë qëndrimin pak të akullt, do më thënë që nuk është afruar shumë, po... Por, të vënë e dijeni për këtë gjë, do më thënë sepse disa banore ka ditur para prakisht. Kam ditë para prakisht. Në për shumë Romeo në kam gëtë mikë. Meritoni Bardhin e ka gëtë mikë. Dhe unë këtë bisedë kam pasur me Bardhin para se ti të vije. Pa emra, pa si gjë. Dhe thjesht i kam thënë momenti që ka dalë klipi. E nuk është është mërzitur, po normalisht si çdo çfarë. Që ky është Eksin, kaq. Dhe nuk është mërzitur, po besoj si që e ti po t'ishtë në vënd të ti, do kisha të kuriozitetin, ok, si është, që do bëja, do reagoj, si klit, si qumë me qumë, no, këtanë. Po jo se është mërzitur, sepse për ndryshën do të mbanë të ishëndrim dhe sot nuk do të kishtë të ardhë, sot do të kishtë të folë. Po tjetër, po jo, unë e kuptova, unë e studiova, dhe më thënë që çfarë me ndonëte, a ishte mërzitur, a ishte lënduar, do të mbanë të ishëndrim, sepse i kam thënë një mëngjes dhe më ka këthyre një mëngjes. I kam thënë të ndonëm një gjë, do të çakmaun dhe këtu e kam kuptuar, do të thonë që jo, nuk po mban qendrim dhe prandaj e ndjeva të detyruar t'ia thoja këtë gjë. Plus që sot do të thonë un e hodha dorezën në dorashkën e bardh në tokë në momentin që ju votova.
Dhe ti e pe shumë qartë, edhe Bardi e pa shumë qartë, domethënë jam pro. Okay. Çdo gjëje, domethënë që ndodh për mirë ose edhe ti e aq i zgjuar sa të kam lënë dikur që i ndërprerim gjëra apo e vlerësoj. Jo aq, do doja të isha më i zgjuar, domethënë të thoje që ke më i zgjuar, që ke rritur, po. Se njerëzit me kalimin e viteve duhet të rritën më shumë. Duhet ta dëshmojnë heshtje këtë të të shikoj të të studios i banor. Okej. Okay, në loj. Po them. Dhe të tjerë domethënë që the kështu, domethënë pretendoja që mos të ishin paragjykues, por kurioz. Sepse ku paragjykoj. Jo, jo, po them. Atë vendosin ata si reagojnë. Patjetër, dhe prandaj po ta them domethënë që do ishte më e sinqert të ishin kurioz se sa paragjykues. Po normalisht unë e di shumë mirë që nëse do isha unë në pozicionin tënd, që do isha përpara, do kisha krijuar një miqësi, në po them lidhje, me ndonjë nga banorët që do kisha folur, që pres diçka të tillë, pres diçka të tillë, se unë e kam parë që ke folur, e kam parë që është thënë, e kam parë, dhe më dje kam qeshur, sepse është diçka që se kam pasur synim. Se kam pasur synim fare. Dhe ti e di shumë mirë se e ke parë nëpër media, që do futesh këtu për mua. Por, mënyra si ka ndodhur gjërat 52-ve, prania jote këtu, po më sikletos të shumë, kështu ka menduar. Mm-hmm. Dhe të thash, nuk isha e sigur për reagimet e mija, sepse nuk të njohë njëri unë që i e bërë. Sepse ti mund t'ishtë njëri mirë, po mund t'ishtë bërë një njëri shumë i keq dhe tendencios, unë nuk të kam dëshmuar se si ka bërë jeta gjithë këto vite. Më kupton? Të një po flasim për diçka personale, për sigurisht. Personin që ti je. Sigurisht. Pastaj në lojë do jam dhe tendencios. Lëre lojën. Dhe nuk po flas për lojën, okay. Unë po flas Sara e Mdriku. Jo dy banor. Okay. Kështu që unë nuk e kam ditë për njeri unë që ti e për gjatë kësaj kohë, sepse ti mund të ishe shumë i ligë. Mund të ishe njëri shumë i mirë që shef punën tënde dhe nuk bën asgjë, nuk gatsmon, nuk më kupton se çfarë dua të them, shikoj unë jam vajzë. Çastja e punës është komplet ndryshe, si klerim është një madhë, marë pare së që dhe familja shikon, po ja, okej, okay, s'ki do ndodhin gjërat këtu, mendoja të gjitha gjërat, normalisht që kam që në siklet, do isha një copë për guri dhe akulli, nëse nuk do isha në siklet, do isha shumë hipokrit. Por për shof që nuk i ashtë të pak të ndiri tani, personalisht flasë, Sara e Endrik, si banor nuk e ditë pastaj. Jemi të dy, jemi njërës komplet të tjerë. Për 10 vite ndodhin miliona gjëra. Uroj që të jesh njëri tjetër. Uroj që të jesh njëri tjetër këta shumë. Po kjo, ishte kështu. S'po ta kthej. Mos ma kthej, se s'ki si ma kthej. S'po ta kthej, po. Me sa të njohë, do ma kishe kthyre. S'po ta kthej. E lëm për lojë. Po e bëjmë për lojë. Jo gjërat personale. As tjerë. Tani the po flasim Sara Endrik, jo banor. Nuk është Bardhi më vë. Unë tha se the unë Bardhi. Zë, po e shofë si sytë e badhe, i dhe i dhe qëkmaku. Zdu cigare, jo, qëkmaku. Që qëkmaku? jam i përgatitur. E ka para i që bëhet me qak meqërit këtu. Kur të duash e ke kësë të arim? A ty të e di vetëm ti dhe Romeo. Dhe këto që të gjumë. Mi e zonë. Po humbi... Po humbi e ka marrë Francesca. Po humbi e ka marrë... Po humbi e ka marrë unë. Ne kam qesë. Se mes mërdifë. Po të s'ke cigare. Nesa. Kjo është i gjitha, po më thënë. Ne do kemi kohë me folje, me debatue, me u marrë vesh, po përsa i përket, kësaj pjesë, do më thënë, të vetohen, nuk po them që nuk më intereson fare. Nuk kam por po them domethënë që është e njëjta gjë, sa mund të interesoj, ku diun çka them domethënë ndonjë banori që ti nuk e ke shok. Po nuk të erdha dhe nuk të thash se të intereson. Doja të kishim një vetëm një bisedë. Patjetër, edhe unë doja të kishim një bisedë sepse është i çik kështu e shëmtuar domethënë kur i e kalon edhe nuk flet. Të plasësh rastisht ose ulesh përballë edhe nuk shihesh dot në sy. Është shumë edhe për mua është e sikletshme, e kupton plus që nuk besoj domethënë që këtu me njerëzit që janë këtu domethënë në momentin që jemi duke folur ti një debat edhe unë nuk futem dot në bisedë sepse nuk dua domethënë
fillojnë çu direkt e kot çu, sepse ka kohë. Do vite momenti dhe do ta bëja, do futesh në debat, por nuk dua domun që të shohin ha. Dhe të shohin njerëz të tjerë, por nga banorët nuk do doja këtë gjë, sepse e shoh që nuk janë kurioz për të marrë vesh ose kurioz për të ditur, por janë paragjykues. Domethënë në këtë gjë, të gjithë banorët, sepse nuk shohin më dy banor që janë në lojë, po shohin dy eks. Kaq. Dhe këtë gjë, kjo është vetëm një gjë që mua më ka bërë të ndihem pak inferior ose i nënvlerësuar, fjala duhet. I nënvlerësuar. Vetëm kjo, e gjitha. Tani e kuptom se të mora këtu jashtë që edhe këta të shikonin? Unë kisha të qartë atë gjë, edhe dia. Po edhe e prisja, sepse pasi fola me Bardhin, e kuptova shumë mirë approachin, do më të nafrimin, dhe e dija shumë mirë që të më flisin. Nuk doja atë të flisja... Sigurisht e unë do vija, sepse me ndova që do ishe shumë në sikret, duke që nëse është Bardhin. Nuk e bëra për egoizm, nuk e bëra për egoizm në ardhë në të folë, nuk e bëra për egoizm, të betohem, por vura vetën në vëndin e ati djalit, dhe në qëfë se do kishtë ishte nusja ime tani në atë pozicion, nuk do ndihesha mirë, në qëse dikush do t'i afrohej. Edhe unë e kupton, do më thëmë, pa folur ose pa u kuptuar gjëja. Tonë, sepse nuk e di që ke folur ti me atë, nuk e di si kanë qenë gjërat, okay. Nuk e di që i këtë në basi hyra, jo para se t'hyje. Kupton, pash që unë mërzit, pash që ndodhi, ose e kam kishë interpretuar unë, po pash që nuk ndodhi diçka që ju hikët edhe... Jo, nuk ka qenë për të në fakt. Ka ishëm për diçka tjetër, po kemi full edhe për ty. Okej, okay, dhe ndërsa... e mendova unë këtë gjë, sepse normalisht... Jo, nuk është mërzitje. Të paktën për mua ka qenë më shumë siklet, se sa mërzitje. Ndërsa për pjesën tjetër, unë vetë jam shumë njëri mëndja për të mirë kuptues, tolerant, çdo lloj gjëje tjetër. Momentin që unë dhe vetë në vëndin tënë, e di që ti do e kështë shumë të vështirë të vjetë e kunë, pa vërse që shkaje, kështu që erda unë të këti. Okay. Dhe ta bërë edhe të shumë të letë këti gjë. Për para këtyre si për mas. Kështu që mos ki asgjë në mëndit përveç lojës. Pa tjetër. E vlerësoj shumë. Dhe jemi shumë të apër për luftë. Po. Tani ta marim dorashka në barë dhe të edhe në zezën. Të zezën. Zohem që foljëm. Dhe zohem gjithashtu e ndrik. Okay. Emo! Shërosje të mbarë. Po zjeni apo jo? Jo, po diskutojmë, na u bashkohet dhe ti po dhesh. Për qa po diskutojmë?